Përshëndetje miq. Do t'u përcjell këtë radhë një poezi të shkruar nga Armenida Qyqja, të cilën ajo e titullon Sytë nuk heshtin. Dëgjim të këndshëm. Sytë. Sytë s'kanë ditur kurrë të heshtin dhe as nuk kam ndërmend t'i disiplinoj. Jam disiplinuar mjaftueshëm nga edukatorët, familja, shteti, rregullat e arta. Sa herë jam urdhëruar të hesht. Më kanë censuruar fjalët, numëruar hapat, por sytë e jo. Sytë janë të lirë të thonë ç'të duan. Ju faleminderit.